Jemi rikëthyrë në pjesën e tretë dhe të fundit, ku një hapsir të veçantë do t'i kushtoj muzeu të arkivor, sepse ka rritur që të tërhesh vëmëndin e drejtuesve më të mëndenjë të muzeve në botë. Ditën e sotme, me mua në studio është drejtori i arkivave të shtetit, Ardit Bido, mirë se erda. Mirë se Po e nisë me një pyetje të drejtë për drejt, qëfar është muzeu, qëfar është parashikuar që të bëjë? Rëndësi ka njërë që do t'ju të rejqë vëmendje në shqiptarve dhe gjithë vizitorve të këti qyteti, pas taj drejtuzve të muzeve arkivorë që e ka të rejqër ishte të sështje momentale. Mm -hmm. Ky muze është, është një apsirë më saktë shumë funksionale e drejtorisë për gjithme të arkivave, të cilën prej viti të arshëm dhe duham që ta te i kaloj misionin e vetë që është i shërbej studiusve dhe qytetarve, për të shkuar drej një apsire multifunksionale kulturore, një one-stop shop i albanologik dhe kulturor që gjendë një një prej zonave më të dendurat të tiranës në fakt, dhe që do të mundet që të tërheqi vëmendjen e gjdo kuj që do të vizitoj, dhe të shojë jo thjesht historin tonë komtare, jo thjesht kulturat, vlerat e kulturës son komtare, por edhe historin e përdiqme, sepse në arkiv e gjithë shka. Kështu që në këta pësirë multifunksionale, që është Uh, uh, ku përfshihet dhe hapsira e ekspozitës së përhershme të muzeut arkivor, ne duham që të japim një shie përmes mes teknologjisë si informacionit, përmes interaktivitetit, në mënyrë që askusht të mund të mos e shohi të plot atë muze, uh, jo herën e parë, po asë herën e dhjetë që ka ardhur, e shoqëruar kjo me disa momente të tjera, një hapsir të dytë për ekspozitat për kohshme, në të cila do të jenë ekspozitat në një nivellit të caktuar për momente të ndryshme të jetës së përdiqme njërzore të jetës sociale apo të historisë sonë komptare, si kurse dhe me një salë të vogël, funksionale, konferencash dhe një herazim me disa formate një salë në cilën edhe fëmijët edhe të rinë do të mundet që të uh, kënë aty dhe një hapsir edukative. Uh -huh. Kjo është koncepti në makro, e shëqëruar si vjetë edhe me uh, një, uh, uh, edhe me ndërtimin e një teatri uh, apo kinemaj e verore në të duja uh -huh. formatët e veta. Do shpegështë edhe për këtë, por do doja duke shënë se ti e konsiderove si një qështje momentale, por të pak të në pamjet të regojmë për një muze mjaft inovativ. Si mund të aksesohet, si do të funksionojë? Muzeu do të jetë për didi hapur për këdoj që do të vindë qasin që do të jetë gati, pa. që është në fund të vitit të ardhëshëm. Uh, dhe um, për te i kësaj, ju thash, për te i apsires e ekspozitave të përkohë, të për, ekspozitës të përherëshme të muzeut, do t'jede një apsire ekspozitas të përkohëshme, ku uh, uh, 5-6 muaj në vitë do t'ketë uh, uh, ekspozitat të, uh, të një forme të veçan që nuk e gjejmë sot në për muzet në Shqipëris, sepse nuk betë fjalë për një muze tipik, mm -hmm. nuk betë fjalë për një muze i cili merë një pjesë të historisë, apo një pjesë të jetës kulturore, apo një pjesë të jetës sociale, por është një muzej arkivorë dhe lajt motivi i vetë është që arkivi ka gjithë shka. Arkivi ka lindjen, më martesën vdekjen, arkivi ka dashurin, arkivi ka padushim historin, arkivi ka padushim elementet e pasurison kulturore, arkivi ka ma gjithë shka. Dhe kjo do të mundet të shpërfaqet për mes një forme interaktive, ku, ku vizitori bëhet pjesë, duhet të veprojsh, të ndërveprojsh, të bashkëveprojsh me muzeu, dhe nga në tjetër muzeu të japi këtë thellësi që pa hyrë në detaje mm -hmm. do të mundet a shohim në qasin që do të jetë. Pak të në projekti duke si kur nuk e kemi një muze të tilë, nuk e di nëse është risia ajo që ju thoni që do të ketë ekspozita të cila do të shpashen, apo do të ketë edhe rrisit të tjera. Uh, vetë muzeu është një risi për koncept në vetë, sepse ju thashë nuk është një muze i fjellë, është një muzej arkivorë, mm -hmm. të që të japi i e gjithë shkasë brenda një apsire, pa qënë kjo e mbingarkuar, e një herazi pa qënë edhe, uh, qën edhe statike. Kështu që uh, në momentin që do të hapet, unë jam i bindur që të gjithat atë cilët do të vizitojnë, uh, e para njerë do t'je një qëndër për këdoj që viziton Tiranën, kjo është e vëndje mm -hmm. gjithë sigur. Uh, po, uh, uh, dhe për gjithë shqiptarët që do a vizitojnë, do të jenë një qëndër për të ndjerë krenar për vendin, për t'u habitur me gjashmërin e së shkuarës me të sotmen, për të mund të evidentojnë vetë uh, se si ata janë pjesë arkivit, uh, për të thyër në dy drejtime, para për të thyër njërë konceptin që arkivit është i vjetër, se arkivit, arkivit nuk është i vjetër, arkivit ruan të djeshme me qëllim të së mështër mes, arkivit është në vetë vetë e minorë, dhe dyta për të siel rinin në arkiv për mes formës të kanalit komunikimi që rinia e kupton. Nuk mundet sielet rinia, nuk mundet ne të habitemi sepse rinia nuk ledzon më librat uh, historik, nuk mundet me të habitemi kura i nuk është më kanali i këti brezi në jemi ne atat të cilët duhet të ndërtojmë kanalet e komunikimit që rinia i përfajson dhe i përvetson, në mënyrë që të mundet të përfshjet në tenë. Mm -hmm. Ku është parashikuar që të jetë si, si lokacion? Hë, vendi është, është gati, godina është rinovuar të rësisht tashmë, betë fjalë mm -hmm. për muzalizimi që përfundon në fund të vitit arshëm, është në pjesën e pasme të drejtorisë të përgjithshme të arkivave, mm -hmm. që është në zonë, le themi, brenda në kufi të unazës tiranës, këshu që është një zonë e cila është lehtësisht e gjithshme, frekuentueshme dhe vizituashme. Unë uh -huh. uh, e thash në fakt që ajo që ka të rejshme për mëndin është edhe vlerësimi që kanë bërë drejtuesit e muzeve në botë, si e ndjerë ti kur ke parë të vlerësim? Absolutisht shumë mirë, sepse në vetë vete unë kam uh, uh, asë gjithë e cila ka të bimit që është jeshqiesh ja edhe fabulash, uh, nuk është e sakt. <laughs> është sa e sakt dhe pasakt, pa. o, janë, janë gjitha dhe të dhe të pasakt, kështu që Unë kam në vetë vete rezervat e mija mbi momentet saktuarat projektit, uh, por që e dip se jam bërë në atë formë dhe kanë arsujës sepse jam bërë në atë formë, dhe ku reprezenton pas taj mes njerëzë e silët janë drejtues të muzeve më të mëdha uh, në bota, apo profesor të muzeologjisë në uh, më, të, më të njohurit në bot, më të uh, uh, cituarit në bot, dhe shë që ka një farë vlerësime, atëherë kupton që jenë në rrugë të mbarë. Gjithës si kjo është momentale në kuptimin që ishte një konferensë ku ne donim që ta prezentonim para tyre. Unë uh, un, pa dushim që jam djerë shumire, jam djerë shumire edhe kur uh, unë duke këmgullur që nuk betë fjalë për një muze, por një muze arkivor uh, mu këmgull që uh, drejtërje përgjishme arkivave tjetë, pies të jetë pjesë edhe këshillit botëror të muzeve tashmë. Uh, por, ajo është momental në kuptimin që ajo në shërbem për të dhënë një kanal komunikimi të rinjve dhe për të dhënë një kanal uh, dhe për t'i dhe dhe tiranës një hapsir të re. Pa tjetër. Uh, dhe një hapsir e cila nuk është të vizituash me dosë një herë. Një hapsir që sa herë të shkosh uh, dhe të ashosh me një sy të ndryshëm, a shërë të zbulosh të rejanë të. Mm -hmm. Me gjitha të jep një pesh projekte që ju keni ideuar për, për këtë muzeme, cilin motivacion është bërblerësimi, ku janë dalur? Uh, nuk duat të qëndroj shumë për efeksoj dhe njerët e kjo pjesë, sepse uh, uh, kjo është vlerësimi profesionalë. ka në fund ditë se qëfar do të marrin shqiptarët, e qëfar do të marrin vizitorët nga kjo hapsirë e re, që është një hapsirë me uh, qëndërtur teknologjin, që është riski madhë, sepse teknologjia është ndryshush me shpejt, dhe rjedhimisht rezikon që të vjetërohet më shpejt se sa uh, rezikon të vjetërohet diçka cila është e vjetër, e vjetëra më mm -hmm. bashkohore gjithmonë. Uh, uh, por ndërthurja është atil ku që na jep, na jep uh, dorën e lirë që ne të mundet të inovojmë brenda vetë uh, hapsirës muzale sa uh, herë që ne uh, të duam. Uh, një hera zi ka interaktivitet, nëse unë do të duhet të prezentoj dy momente thjersa për po? uh, shije të publikut, ne do t'i kërkojmë kujdoj që vi të vitë të vendosi ditë linje në vetë dhe të kuptoj se qëfar ka ndodhur në të ditë në histori. Shumë interesantë. Ne do t'i themi do që do të vi që uh, të, të restauroj vetë me dorën e vetë uh, një dokument në formë interak form interaktive, samushopo. në formë teknologike. Në formë teknologike. Ne do t'i themi që të tentoj të shkoj vetë drejt vendit vetë originës dhe të jo jësë si jështë sot, po si ka qënë për para se sa kakofonia urbane që ka, ka pluar Shqiprin e pas në vjetës të niste. Pra, këtu qëlimi është që dzokur që hynë atjeta kuptoj që dhe vetë është në arkiv. Dhe vetë do t'i e në arkiv, sepse në gjithë përfundojmë në arkiv moshat tona ndoshta ende, por pa dushim për nëri ta janë arkipi, janë emrat e tyra ty, janë, janë qëfar kam bërë një jetën e tyre, janë aty gjithmonë. Êshtë mm -hmm. njëndër dy vendet ku përfundon një riu, trupi në dhe, dhe qëfar ke bërë përfundon në arkiv dhe asë kënë tjetër. Një forme mirë për të lidur të shkuarën me, me të tashme. Me të ardhme. N -n edhe me të ardhme, pa tjetër. Uh, Ardi, duke shënë se ne e thamë që muzeu uh, në vetë vete do të ketë gjitha këto funksione, por a do të shërbej edhe për të ruajtur historinë e kombi dhe të kulturës, sepse vetë arkiva në vetë vete e ka një rol të tila, po jo. arkiva muzeu e muzeu sa do të ketë një rol. Dhe e mision i vetë vete së arkivës, dhe pra them pa. që të kalosh misionin, sepse ne besoj se misionet tona bazë që janë ruajtja, i kemi standarte maksimale, vendruajt tona janë për tja pasur zilin të tjere, tjo për tja pasur në tjereve, uh, digitalizimi dhe shërbimi të ne është në një nivel të atil që në kërkesën uh, pa diskutim dhe rjedimisht në shërbim në formë digitale, në shërbim në gjuhën e kohës, në shërbim e shpejtsin e kohës, uh, dhe këtu është pas ku te kalon uh, misionin, te kalimi misionin të shqyti të pasyrosh këtë gjë, të tërheqësh sidomos brezinerit, të tërheqësh uh, drejtë uh, Uh, një uh, drejtë uh, historisë komptare, dhe them dhe njerë, jo vetëm ka, që pasurisë kulturore dhe historisë e përdisë shmerisë që ruan arkivin në vetë vete, ta tërheqë është ta bësh pjesë të Të, të arkivit si koncept, të institucionit së dyti dhe rjedimisht të, të identitetit kulturor komptar. E këptoj, cila është ajo pasori unë, po e shuja t'ilë, se besoj gjithë gjithë në bajet në arkiv, është një pasori që ju e ruani me fanatizëm. Arkivi ka gjithë shka, dhe këtu është lehë motivi. Për shemë, dy nga dy kulminimet e këti muzeu do të jetë kodiku i beratit, që është biblia me vjetër e mm -hmm. digitalizuar në botë. Dhe ne kemi në Shqipëri, dhe të pyës Uh, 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 bashkomësit të tanë, shumica dërmuese do mendonin se Biblia me vjetër e digitalizuar në botë është ku e di unë Izrael, apo në Greqia, apo në Italia, apo në shtoj bashkuar, ndërko që është në Shqipëri. Uh, dhe kjo është forma se si ti ta japës dhe ta transmitosh, sepse nuk është faj të tjerëve që nuk e di, në është faj institucioneve që nuk e në gjithur kanalin e komunikimi për shkuar dërja të. Si kurse ne s'kemi deklarën e pavarsis, e cila ka humbur në vitin 1925, uh, dhe jemi të mësuar uh, për të parë si deklarat pavarësie një format që ka qënë në fakt një suvenir i bërë nga Lef Nosi në vitin 1937, sepse s'ka qënë deklarat e përvarsis ashtu si që ne e kemi par një jetë. Por ne në arkiv kemi e kemi në thonjza dhe deklarat e përvarsis, ne dim si ka qënë, sepse është një fotografi e rralë, e vitin 1937, një e vetme, e marubëve, që gjende në fototekë në qërëshës, si kurse dhe në fototekën në marubi, oh. dhe ne dim si ka qënë deklarat e përvarsis. Shku që në këtë muze, në një formë interaktive, në një formë ku duhet të ndërveprosh që të gjesh, sepse është deklarat e përvarsis, nuk mund er dhe të ashojsh se erë apo tjeshtë se ke paguar, ti do shojsh dhe si ka qënë deklarata originale përvarsis në një formë që të zbulojmë mm -hmm. në vimësi. Edhe duke që muzeu dhe t'jap një ndjim shumë të madhe në këtë drejtim. Uh, si ka qënë qasja e të rinjve në punën kërkimore në, në arkiva? Kanë dikuar ndoshta teknologjia për ta uh, zbehur disi interesin e tyre? Për ta rritur, pa dushim që po. Uh, do an, uh, ne kemi prej 4 vidës që shërbejmë formë dizistale. Uh, ka i kur koha e uh, letrës uh, dhe thjeshtë dhe uh, e shojmë të në dy drejtime, dhe në mosha me në arkiv ka rënë nga mm -hmm. e, dikute 50 vjecë që ka qënë sot e kemi dikute 30 pak vjecë, mosha me që të regonë mirë, uh, sëpse në rëkash nuk është se ka ulljet në nëmëri studiusve, ka një faritjet në nëmëri studiusve. Uh, e dyta, uh, ne kemi pasur rasti që nga ka nërë 16 vjecëar në arkiv, uh, të cilët madhja sistemis në i njihte për t'i registruar, uh, thjerë se kishën dëgjuar diku që mund të bëhet diska tjelë, dhe donëte të, të gjente një dokument për gjyshën e vetë, për të e bërdu ratë për ditë lindje. Pra, mm -hmm. kur vjen fjallat e të shfarë është studiues, për në studiues është kushdoj cili do të shojë dokumentin për efekt jo juridik dhe nuk kemi kufizime në këtë, kem pas 16 vjeqar studiues, kem pas 97 vjeqar studiues, që po ashtu së në njitë sistemi se zvend do të para viti <laughs> 1930, të cilët vinë në arkiv dhe marin shërbimin, e marin mund të marin online me pagesë mund të amari në sala tona studimi që si janë tashmë vedhëm në Tirani. E kuptoj. Në 50 qytete, nga Mitrovica, deri në Konispolle, nga Shkupje, deri në Tuzë, edhe në komunat Arbreshe në Itali, edhe në komunitetet shqiptare tashmë në Greqi. Pra, në këtë drejtim, teknologjia, padushim që ka një muar në, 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 në shumë në drejtime, përtej faktit që është me lehtë besoj unë për studiuesin në qasën që mësohet, se ka të sabreza që duhet të mësohen por për studiuat e në eri dushim që është është forma së si a indërve pronë, kur ne brezilin që nuk është një brez i lindur në periudën, nuk është digital born, pra nuk është oh. i, i lindur në periudën uh, digitale. Digital. Dhe ne kemi më të lehë në formatin elektronik, atër të jenë sigur që ata cilët janë digital born, ata cilët janë uh, sotë njëzet vjeqarë, ata nuk di në tjetër, nuk duhet të di, nuk kam pse uh, të di në tjetër, se sa këtë form të lehtë që në jep teknologi e informacionit. Ardi, nuk duat ambyu bisedën, pa të se kur pak ato që ti e përmende më herët, që është kinemaja dhe një teatrë që është parashikuar për arkive? Dhe jo vetëm kash, sepse për të avijuar bisedën ku e lam, ne po apim pa. dhe salë studimit të hapur, sepse duke që nëse mm -hmm. salën e në studimit është një apsir uh, virtuale e vendosur në një apsir fizike, pra është një uh, një uh, në funditës një internet IP kufizuar, që mund të shërbeve në këto 50 salat, në një qytet si Tirana që ka djel 300 nga 365 ditë në vit, gjitha pësira para salës së studimi do jetë një salës studimi në natyrë, ku gjo kush mund të vi, mundet pi kafe me shoku në vetë, e një hera zi t'aksesoj salë në studimit aty për mes laptopit vetë, mundet të pi bira dhe po ashtu të piti mm -hmm. një të një, mundet thjeshtë të qëndroj vetë për të reflektuar dhe të studioj për aty. Dhe besoj se është një formë e re për t'i dhënë larmi që ka nevojsh studiuesi dhe për ta këthyre në një apsir totale rekreative. Kras sa ishtë dhe i qëfar që tham, një kinema verore e vogël, 120-150 vende, dhe një të atë një konsiderohet më e vogën, kur bëhet fjallë për arkivën në të rast, pra është një uh, numër i konsiderohet. Pa dushim, po nuk është, nuk donim që tishim, së dhe të ishim, se mund të ishtë edhe më madhe, kësë sonë apsira, për të qëndë konkurues në sasi, dojmë në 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 të ishim konkurues në funksionalitet. Në funksionalitet, dhe mm ne kemi të të transmitojmë, ne kemi uh, dokumentare dhe video dhe filma uh, për mes bashkundimi tonë me arkivin e filmit të vjetra të cilat janë të incilësia shumë të mirë, si kurse është dhe një apsire cila mundëson funksionalitetin më tejhë. Nuk ka pse uh, në Tiran ti të duhet të gjesh një vend ku të bësh një kongres, apo një kuvend, apo një takim klubi, apo të shfardoloj gjëje, dhe të mos i gjesh në të njëtën hapsirë dhe momentin ku ti duhet të shfaqë është diska publikisht uh, për një publik më të gjerë, dhe momentin ku duhet të bësh një ekspozit për diska të tjelë, dhe momentin që ti të mundet të shijosh uh, një ekspozit për eshme që bëjmë ne. Pra, është një hapsirë multifunksionale, uh, rekreative, uh, që të enton të kapi gjitha moshat, dhe uh, ama është të ve, uh, veçanërisht të fokusuar të të rinjtë dhe theksova dhe më herët, të mm -hmm. fëmijët, uh, formati që ne kemi përgjithu për salën e uh, konferencave, që është hapsire të tret e hapsire së muzeu, është atil që në një prej formateve që mundet të adaptohet, sepse kemi tentuar vetë të jemi ti kemi sa më lehtësisht adaptueshme, është pikërish që në marrës familjet dhe në gjuhën e tyre ti bësh kurioz për të vjetërën. Nuk është faj kur i një të riu i cili s'ka interes për të vjetërën është faj gjithmoni atyre cilët janë kam prezentuar. Nëse ja prezenton në formën të rësisht uh, të... Uh, si diçka pa një rëndësi? Duke, nëse i tregon data, do thotë oke, okay, fillë e këtë budali që mm -hmm. dhe me shumë thjesht. Pra për mëse bërblosh. Nëse do t'ja prezentosh në formën se si e ja i kupton që në fakt është jetë e, e ti, sepse jetë e njeri u njësoj ka qënë,

procedura varen nga kohë realizime kështë. Mm -hmm, po i presim e përdorim, sepse duke si kur gjithë shka do tjetë shumë ndryshë nga që kemi parë dherit anit pakëtën uh, për arkivën e shtetit, ishte shumë këna e si dhe të, të kisha sot në studiar. Ndërë shumë Rikenda, nga, në shtë torë aty. <laughs> të nërruar të në shikues, në këtu kemi ardhur edhe në fund të vizionit të pas ditës për ditën e sot, me rritakojmë i sërish nesër në orën 17.50